Kryetari i Prizrenit Mytaj Raskuka ka shoqëruar në qendër të qytetit mysafirin e tij Gzim Hajdinaga, kryetari i organizatës së turizmit në Ulqin, gjatë një vizite që ky i fundit është duke ia bërë qyteteve të Kosovës. Kryetari Raskuka tha se me mysafirin e tij të respektuar ka biseduar për fillimin e sezonit turistik dhe thellimin e bashkëpunimit mes këtyre dy komunave. Normal, ne me komunën e Ulqinit kemi lidhje, domethënë vllazërore, po edhe në përgjithësi prizrenatit kanë shku në Ulqin, po edhe gjatë vikendeve ne kemi shumë ulqinak që vinë në Prizren për vizit. Në këtë aspekt, biseduam për fillimin e sezonit turistik, duke marë parasysh problemin e pandemis me COVID-19, po kjo pandemi na tregoj që turizmi i mbrendshëm, turizmi i cili domnohen bazohet në resurset e mbrojtshme është shumë e rëndësi. Ne Ulqinën e shohim si një qytet tonin, edhe në atë aspekt mendoj që është turizmi i mbrojtshëm, edhe duhet të bisedojmë ose duhet të ngrisim bashkëpunimin ton ndërmjet qyteteve tona, ashtu që sa më shumë prizrenas të shkojnë në Ulqin, po jo vetëm prizrenas, gjithë Kosovës, po në të njëjtën kohë edhe të Ulqinit të vinë këtu, ashtu sa ashtu ata janë duke ardhur për me vizitu domthonë trashëgimin kulturor të Prizrenit, lidhjen e Prizrenit dhe monumente të tjera turistike. Po në të njëjtën kohë, si thash, ne kemi kaluar shumica pushimet në Ulqin, edhe besoj që tash edhe kjo pandemi na bën që të përdorim më shumë këto destinacionet e ofërta ku nuk kemi nevojë për teste, nuk kemi nevojë për shumë burokraci, po mund të shkojmë lirshëm edhe të kalojmë pushimet. Në anën tjetër, ish-kryetari i Ulqinit, aktualisht kryetari i organizatës së turizmit të kësaj komune, Gzim Hajdinaga, tha se ndjeti lumtur që ndodhet mes vëllëzërve të gjakut në Prizrenin historik dhe tha se fal rregullimit të infrastrukturës rrugore, Prizreni dhe Ulqini janë shumë afër tashmë. Vetë duhet të shfrytëzojnë këtë mundësi për aprimi edhe më tepër. Unë ju falenderoj juve mendjeve për interesimin, normalisht kja është rekomandim dhe dhurat që e jep kryetari i qytetit lashtë, edhe trashëgimisë kulturore, por historike për gjithë shqiptarët e që është Prizreni. Kënaqem sa herë që vi këtu, kam shokë miq, si çdo qytet tjetër, dhe se atë që tha dhe vetë kryetari, ne duhet shfrytëzu këtë afërsi që na ka shtruar infrastruktura rrugore, çdo mend që shpesh edhe unë me shokët e mi, pim kafen mëngjes në plazhin e vogël të Ulqinit, ndërsa drekën e ham në këtë ambient, në këtë shesh të Shadërvanit, këtu në Prizren. Unë fillimisht kryetari ju uroj për punën që bëni, ne normalisht jemi të interesuar dhe regjistrojmë territorat e çdo komune të Kosovës. Më pëlqej shumë dhe më mërknita për ambientin dhe standardet që ishin në komunin e juaj, normalisht edhe për infrastrukturën rrugore këtu. Jam në Kosovë të shtatit, jo për të ftu kosovarit, vllazën e Kosovës, po edhe motrat, mas na i dhuan edhe motrat, për të qenë në Ulqin dhe për t'i shpjegu Ulqinin se si është dhe si duket. Por ma tepër një falemderim që Kosova kurse ka lanë anash Ulqinit dhe çdo herë ka qenë në qytetin e tyre të Ulqinit. A i motej apeloj tek prizrenasit, por në përgjithsi popullatën e Kosovës, që përveç bregdetit shqiptar të vizitojnë edhe Ulqinin gjatë sezonës verore, që në një farë forme do t'ishte një ndime madhe për ekonomin ulqinake, e cila shpreku rënd nga pandemia COVID-19. Unë jam i sigur që me konkurenci që tashma është në shtetin avë Shqiprinë si një perda Adriatikut, Kosovarët kajnë adresa për të zgjedhur, jo vetëm Shqiprinë, por edhe në Evropë. Jemi një kohë pandemie dhe ashtu si shta kryetari, ne duhet shpërzu këte komunikim të afërt. Malizi si vjetë do tjeti hapër, nuk do të ketë blok si kur vitin e kaluar. Nuk ka nevoj aski qytetari Kosovës as testim të bëhet, e jo vaksinim, dhe se mund vjetë shumë lirëshëm në Ulqin. Ju e dini që Ulqini për posa saj që i ka afru natyra, për plazhet e bukra, për ditët me shumë djel, ka një vetë ashtu si unë ndi sa herë që vi në Prizren edhe pritjen e ngrohtë tradicionale ulqinake, njerë si meren me tradit e që kajnë turizmin vërpintarin kryesore ekonomike, por jam e sigur që Kosovarit për sri do të shënojnë numra rekord në Ulqin edhe për faktin se në kalkulimet e juja personale, familjare, pse jo dhe institucionale, ju shënoni dhe vini në Ulqin edhe për faktin që të në animoni
ose i ndimoni vëllezërve të vet të forcohen ekonomikisht. Ju e dini që e vetmja industria jona është turizmi. Vjet kemi pas një goditje të rëndë. 80% kemi pas zbritjen krahasuar me vitin 19. Edhe me çmime jemi konkurus, këtë duhet ta bëj me dije për ata që ndoshta vjet s'kan ardhë, sepse ka qenë kusht testi. Pra, nuk jemi me çmime më të lartë se sa në Shqipëri, por më lejoni që unë përsëris dhe citoj edhe ish kryeministin të ndjerin Recepi, kur ka thënë që duhet shku në Saran, domalisht ka aftu dhe për Ulqinin, edhe unë thëmë, çdo Kosovar, se nuk jap vetës drejtën, ti thëmë dikuj ku me shku, shkojnë për 3 ditë në Shqipëri, 7, a Milcina mbetin për Ulqinin, të dy paltë jemi të knaqën. Ndryshe, Ulqini si pik turistike gjithmonë ka qenë ndër vendet më të vizituara nga Prizrenasit gjatë pushimeve verore dhe vazhdon të mbetet e tillë.